Lavinjo, Noti, ma mirë. Për çdo ditë ma shumë po më zhgënjen Labi, sinqerisht. Okej. Kjo është qëllimi jonë. Tu pas parasysh që vetvrasjet në nivel global janë në rritje dhe ju si të rritur aty duheni me ba gjithmonë me qenë sensibilizum për me parandalu këto, ju nxisni dhunë në aspektin psikologjik, kjo është një dhunë verbale. Por në aspektin ligjor, Labi, është vepër penale kur dikën nxit në vetvrasje. Matrapaz. Pastaj kjo hedhja me uje me këto, kjo për mua është e pahishme pavarësisht çka keni pas, por nxitja e dhunës, sidomos ajo e vetvrasjes, për mua është skandaloze. Shumë faleminderit. Sepse ju mundeni Tum, aty, tum. Edhe kjo mund të jetë njëra prej debateve të juja shumë fryt prurse për rastet e tilla të cilat i shohim çdo A do ditë. më thënë.